qëndresën. Rezistencën e familjes Jashari për dekadat të tëra nga regjimi serb, vazhdojnë të dëshmojnë edhe sot e kësaj dite këto kulla. Krenaria e tyre shihet në çdo tull e tjegull, të cilat i mbijetuan çdo shkatrimit të agresionit të Miloševićit. Çdo sulm nga ish regjimi serb, familjen Jashari e bëri edhe më të fortë dhe më luftëtare në mbrojtjen e pragut të shtëpisë dhe atdheut të tyre. E këtë e dëshmon historia e themelimit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Qikeja o rrit, mos i shkun ta mos tërvit Shqipni. Kur u këthyn, i nxonën grupin duke gjen, lajmërin media si jo një nxin, thash, adem thash do të me pos kujdes pak, se këta vin. Klin se t'jam nxonën një automat në klin, ato se ndona erdhe a i mrej si jenë gota unë pe aty, në tani kena nëjë pregatit, ku e nërë, në dhe të nishen, në e në kotë pregatit, që shme me pështu për tyne, ose me dek me ta, po ke foti, nësë plagun kush kërkush, ademi plagoj, tra kotër që atje dhe dollëm bjasht rrethit. Na ditën Ademi ka fillu mas pore me demonstrata, me grupet vogla. Edhe u shku në Shqipni atje, më ushtru për Shqipni e ordë në Kosovë. Mas tonë venet, për shambull, kërë jenë këty ata për Shqipni, në zdo ven, për shambull, ju kanë rohë policia, për shambull, ja kanë morë ormet dhe kanë njësë me dollë ka pak jarëzinja, kërë edhe në këtë në prekazit Ademi, do me thonë, nuk u dërzu, si dërzoj ormet, edhe e njësi luftën natën ishtën. Pavarësisht rrezikut, Shaban Jashari inkurajon të djemt për të vazhduar aksionet ndaj pushtuesit serb. Na, jo si kena posë bashkë për një, për na e ka edhe një fratari në le rritë bashkë, por na se krejtë të veprimet do në që i kena morë në i ka udhëzua basa Shaban. Na peti në i kemë. Edhe të gjive janë njësëm me vëpruna dhe erdë, ku erdëm dejtash. Më spori kena besu me dek, ani më baja. Edhe që erdë kjo smeti, ata tromë të shkun, dhe të njënë e ti pasju. Ku shumë e gjallë, di jetaj. Familia Jashari ishte bërë pik e dopt e ish regjimit serbë. Duke parë rezistencën e tyre, edhe një herja kishin mësyer kullave të Shabanit me 22 janar të vitit 1998. Në ure të herë me nxeset, janë një krizmat edhe ju më dollë për jashtë, ju këmë po plumat për logjës meja se duke në këtë, ju këmë po plumat se jomë za të shku, e këmë thirë besin mehen, migjen, edhe jena ordë, ka unat të bunkeri, atu jena zadejt me fadile i laze zënën në nëradine, Meja edhe Rasim Kicina, këta janë kohë që janë kohë musafirë të Musa, edhe mësë Mejha, ja ka thonë dhime në porat një dy qika që janë plagës. E ato e kam një personin nëse dë kushtrimi, që sa do më kujtuhet, se ademi së kohë atë natë, kërë edhe tani në medjas hinëm në shpe, kushtrimi më kujtuhet, ashtë për japan ademi të babështa, dhe ja këmë ruë këfirë në aftëmonë, ta në ka gju bumë në shkovë, Ai fulli kështu pak më në ryshe, edhe se sot e kam parasysh kushtrimin në atë moment, përshamu ka eske kështu në praja të udhës, tha hala beshta po mushtim, këna ka gjithë më shkohë, se ju kanë himi, do me thonë dhejnë mrana në udhë, adhën. Me gjithë se në mëngjes ishin sulmuar, në mbrëmje, Jasharët kishin pritur shumë shok e miq. Në dorë, që sot do më kujtuhet, i kanë këthy 4 sufra bukë, edhe ka posë, Zdë sufer, janë kohë ka dy por amelsina, si zë dëmë kujtuhet. Në atë rast, për shumë, kërë kanë do dhe rast, gjenë kalablak, edhe me bonë gjithat bukë, atë përgaditjet bukës, e me pritë gjithat njëri,
Vëqen kohët furt, adin. Pas sulmit të janarit, gazetarja Shpresa Mulliqi kishte marrë rrugën për Prekaz, për të intervistuar familjen që po bënte kthesën e madhe në Kosovë. Ne dash të kalojmë në për një svit para se të mbrim tek familja Jashari, është dash të mbulojmë rrugtimin ton, të japim një konotacion tjetër kërë jemi ndalë prej forcave serbe. Mirë po, fatmirësisht ja kemi dalë që të mbrim në Prekaz, ku për mua ka qenë një ndjenjë veçantë, aq më tepër do thotë që përballë me, ishte hera pa që shkoja në atë fshat dhe nuk e dija se ku po shkoj. Mirë për mua udhërfyes, për me mri deri tek ajo familje, deri tek ai vend ishte flamuri kuqezi i cili valonte në kulmin e asaj shtëpie, që ngjalli një ndjenjë krenarie dhe më shtoi një të themi zemra më rrahte më shpejt, do thot prej asaj çka kisha para me, po njëkohësisht e kisha edhe dron sepse në anën tjetër, në anën e majtë të shtëpisë të flamurit ishte edhe ishin edhe forcat serbe të cilat qëndronin dhe vëzhgonin terrenin se kush po vjen dhe kush po largohet, kush po vjen dhe kush po largohet prej asaj familje. Takimi me Jasharët ishte emocionues e inkurajues, thot gazetarja Mulliqi. Kur kam ri para shtëpis, para odës e familjes Jashari, ka qenë një ndjenjë veçantë sepse para meje ka ndalë dy djemë tri, fare tri në mosh, cilët në trupin e tyre kishin nga një jelek kamuflaj, do thot ushtarak, dhe në gjepat e tyre, si sot e embajment, kanë qenë emblemat e UÇK-së. Ka qenë interesant, sepse po them nuk e përmenda rastisht, forcat serbe ishin pak më tutje dhe kishin mundësi të shohin edhe me syrin e tjerë se lema që përdonin edhe mjet e tjera për me vëzhgu familjen Jashari. Dhe ishte mahnitse për mua si çfarë kurajo kishin ta djem dhe sa ishin gjendje me për me sakrifiku për idealin që e kishin. Ata ka qenë Rahman Rama, ish komandanti FSK-s generali Rahman Rama dhe tashi generali Bashkim Jashari, komandanti FSK-s. Në Od e kishte pritur Shaban Jashari. Jam taku me Shaban Jasharin, që është për e vërteta ai më ka ullë pranë vetës, që ishte një knatësi e madhe, sepse jo shpesh tihet që në kullat e shqiptarve janë ullë në kullat, në odat e burave kanë pas vend gratë për mullë, aq ma tepër në kryet të odës. Ata i qëndronin besnik asaj që njëherë i kishin thonë dikujt prej njerëzën që vinë nga politika, se ata do të qëndrojnë në Kosovë dhe se nuk ka fuqi e cila do t'i nxjerrë prej Kosove. Natyrisht biseda ka shku gjithandej, është bisedu për sulmin e dytë të 22 janarit, por është bisedu edhe për sulmin e më hershëm që ka ndodhë në vitin 1991, është bisedu për problemet cilat i ka pas kjo familje gjatë ati dhe vjeqari, 20 gati vetë që kishim kalu, cilat problemi ka pas se cilë antar i familjes. Dhe gjithashtu, ajo që më bëri përshtypje është që ata kanë qenë gjithmonë të vedishëm se mundet me ndodhë që prapë të sulmohen, dhe për këtë arsye kishin vendosë familjarisht që Rifat Jashari të vazhdoj të jetoj dhe të veproj në Gjermani me tre djem, që ishin tre djem të tre vëllezërve, që çka do që të ndodhë jeta dhe emri asaj familje mos shuhoj. Kjo për mua ishte vërtet rëndësishme. Shpresa kishte intervistuar Hamz Jasharin, i cili kishte folur për shumë ngjarje që po zhvilloheshin, si dhe për sulmin e 22 janarit. Ne kemi qenë nga dishmëri, kanë bërë presion babën me telefon, se kemë telefonin, shtu krejt lagjarë, një dhe 15 familje kanë. Vina me forca, kjo të e kja hajtëni, kur dëllë, i gacëm jo më ju pri, atë dhe i kohë shumë shumë. Në tho, gra, nona, këjtë vogël, në tho, për mi 5-16 antarë kanë qenë në moshën 16 veqarën këtë familja të natë. Sulmin e kemi përbalu baba me që ata dy djemë të më të rritën, me fitimin e me besimin, të ndihmu edhe atë vogëlit, me o përgadit mjetet,
se o konsoni papritën. Ata në od, unë në shpe, më kanë një muhtë, në lojzat pak, më kanë dhe morale, më kanë... Se më është këtë këtë familje tjetër s'ka pas. Ashtë faktike, që për rrëth shohë këtu orë të qitë, se është fshatë i plëtë si na. Po është lojgja një 1 km e gjysë, largë këtu orë të qitë rrugës. Peja soj, peqat i pyrë vëtë jenë të na vëzhgu. Ko kemi paralajmërimet, sigurta që kanë vendos kamera vëzhguse. Ku mujtë edhe kanë preferue, kanë sugjeru shërëkt, me bo një mbëlesë, aty mos më do kjo mja dalja, s'ku ndasht. Thash ne të din që i pidim edhe s'për frigohëm, kur dërë në të cilbandere, kur dërë. Jam i gati që më gjithë moment me pritë dheke. Ademi ishte shumë fjallë pak. Kishte pak komente, pak fliste, ishte gjithmonë i buzëqeshën. Mirë po, Hamza ishte aje cilin gjatë gjithë kohës ka folë, si gjatë gjithë kohës ka ndamin me mua informatet rreth sulmit, rreth jetës e familjes dhe për të ardhmen e familjes. Natyrisht ata asë një moment nuk kanë prasë menduar i për të ardhmen, për kundër fakti se çdo sekonde kanë pritë edhe sulme tjera. Në atë sulm të plagosura kishin mbetur dy vajzat e jashareve, Selvetja e Iliriana. Ne kemi zbrit poshtë të familje, jemi taku me nanën e Hamzës Ademit, jemi taku me bashkëshortet e tyre dhe jem ullë në shtratin kër ishin ullë dy vajzat, Iliriana dhe Selvetja. Aty kemi vazhdu bisedën me to. Është interesant që asë njana nuk ishte do thëtë atë ndjenjën e frikës, fliste pa emocion për ngjarjen rreth tyre, do të plagosis të tyre, po ishin shumë të emocionume dhe fillojnë të qaj kur Selvetja tha e kam pyt babushin, e kam thirë babushin, babusha e gjallë, se për një moment janë ndërpret të shtonat prej kulmit ku ka qenë, nën kulmit ku ka qenë Hamza. Dhe kjo e ka pyt babusha e gjallë. Dhe a i ka thonë, po gjallë jemi. Sepse vajza gjatë gjithë kohës i ka ndihmu me armatimin e shtash të thot i dërgojnë edhe fishek. Fëmit gumbëzhin të obori prej fëmive. Ishte shumë emocionuese të shohësh ata fëmijë të cilët kishin kaluar një terror të vërtet të madh. Pas sulmit të 22 janarit, veprimtarinë jasharët nuk e kishin ndërprer. Trysnia për dorëzim të shqiptarëve vazhdonte. Jasharët ishin të bindur që lufta nuk është larg. E këtë ua dëshmoi masakra e fundit të shkurtit të vitit 1998 në fshatin Qirez e Likoshan. Kjo ishte paralajmërim se dhe ata do të sulmoheshin dhe kishin marrë vendim që e gjithë familja të qëndroj në shtëpi. Në mëngjesin e 5 marsit, jasharët u sulmuan. Lufta në kullat e tyre u zhvillua 3 ditë. Likoshan. Aty s'ke 4-5 ditë. Se morën vërsina, krejt për kazatje. Atëherë një gjuk të. A dete, kërë kanë sulmua demin, 6-10 minuta ardhi lozim ka gjurë në gjumë. Që u balë tha se u rëthërkun jashartë. Jena që u e dy tenka i koqika. Në mirë neve jasharve. Ushtire e arot. Tjetë në orë ka poloci. E jenë zë glavit në lëqë. E qaja punë si u zë glavit së mujtën me në qitë rrethë neve. Dhe e ndolë, ndolë poloci e pej neve. Se nësën edhe të na me ime na në zonë. Aty në quhe me i lozin i në dollë, është atë të mbesirmehen, që atë në Pitkovica i thëmë, kujna ka përqyje gordhën me i knena, ishin korot u shtëria. Sa të kam për njokën të shpunë, që aty kërë si në vrohë, zdi, asë që shumë, kam dëllaj. E e në këthy. Qikon në altë, që i të në uhu, e një e vavlonë,
se ai mel t'i shkëndol. Dhe është beqirje nuzi, tha jo, mërë, dhe është po vanoj. Kuj në shku e kemi gjithë, në të kishë e kandol, të kishë rogë që të pjumë. Të që i tjot, e në këtë, këti, nuk ke mujtë të me hi këtu. Ke mujtë me hi më vëra, sen minimuaj nuk ke mujtë kësaj familje. Se rëthej kemë me teka, rëthej rëthej. Në të ko. A ju në konë shpe, edhe ato jenë më zadit hapet, e këmë thirë me beqen me hen, me mizën, edhe jenë a ordë, prapë të bukesë, gotë, konë si pikë për mu taku na, ku jenë a ordë të bunkere, këmë zadit një djollë të qasharëve që për momentin për më harë pjarë a jamlin, edhe ku jenë a ordë, veç a i djollë i qasharëve shkonë që të shkonë të bunkere të najtë. Edhe ta është beqirë, për të ta, e me në bretha s'ka ka në orë, ta, kjo kontralitë dhe lushtarë, në që këna po s'piken. Edhe të najtë aty, këtu u bajke rifa lufte, edhe lufte eger u bajke, edhe ka kris për i kontralive dhe lushtarëve, për i onës të pëllocit, ishë pasi policia për i onës të pëllocit. Na kena gjumë me beqinë pak shtu, për jo shumë, se ma këtu matë i pjatit, veç am i bo zhurëm, edhe ta është beqirë, për ma banë, tha e me, tha azatim, tha me njana në por, tha se, edhe u orë tenka, u orë rejtë s'ka i mulli, edhe u nolë tenka në nërë bunker. Edhe rejtë u konë dhejrë të aja shpia të në fund, u konë rejtë s'ka i mulli. Edhe në atë pjesën anejna, i thujë në atë dëshkel, logja dusha, e në konë dhejrë për të shpia të u konë rejtë në atë të nënë. Ty s'ka posë shumës me hi, dy pleqë që këmë pas zatejtë, tha jo morë tha mjë një mund, kështë e më ata ty i Benedi, tha jo morë tha mjë një mund, tha nipav, ata janë kohë pa orme, edhe tani kanë plagu, dikon, të livodat të una e kam plahu njënin. Edhe jena zatejt, jena shku tani të këdralit, ku atu jena zatejt me Fadine, i Lozin, e Samine, në Radinin. Në qëtë pjesën së ty, u konë, që shumë ka thonë, u konë Naem Lushtoku edhe një Alin Mucoti, me më të lezin konë. Ata kanë thonë që si këmë posit, dhe me thonë që një disonë të këgja mu dhe. Edhe ka krita të bo një luft këgja, e rep të bo të këdralit dhe të lushtak, se henën për shtu, aty këm po për shambull në atë menxes, për herë të porë kështë mi po ngrotë, ngotë e zhveshën, për shambull në kombilizonga që kanë thonë këtë në herë, thëminja të piskot plumat që janë zatë veshën, aty më ka duk që më ka duk një të meri madhë më ka duk, po u po një luft të shtirë të. Në ditën e dytë të luftimeve nga Rrethi, kishte arritë të dalë Bashkim Jashari, djali i Rifatit. Në më 7 mars, jena unë me bashkimin atë nalt edhe, e citim e tërlezin prahen, kohon shpia të kalëshin këtë krizma pa u nolhis, edhe më mërzita në. Tha e minë, tha, në akton, tha, kena dit, tha, më së mërzit, tha, se në akton e kena prit, tha, dhe, jena kohë të gacëm, dhe ja ka njës më hnumë. Në prekaz, po bëhe luft e pa barabart. Interesimi për të kuptuar që ka pëndodh atje, nga të gjithë ishte i madhë, por shkuarja ishte e pa mundur. Me gjithë këtë, deri afer me 5 mars, kishte arrit të shkoj gazetari Haqif Mulliqi. Ishte e vështirë edhe për një arsye tjetër, sepse nuk isha ndonjë njohuri për luftë, nuk dija qarë bëhet në luftë, po pozita ku unë kam arritur në shtëpinë e Haxhi Bejtës realisht, ajo ka qenë një pjesë që granatohej, po nuk ishte e rrethuar prej forcave sërbe. Kështu që në një largësi, ta themi 2-300 metra largësi ajrore prej shtëpive, unë kam bërë edhe fotografi, edhe kam jam përpjekur që ta dokumentoj sa ma shumë të që ka ndodhur. Erdhën gazetarë të ARD-s, duhet thënë se kryesisht Haxhiu, Neziri, Ferati dhe ata të tjerë që ishin aty, konsultoheshin me mua t'i lëm apo mos t'i lëm, sepse sërbët infiltronin njerëz të tyre. Dhe erdhën ata të ARD-s e bën një intervistë me mua dhe unë e thashëm thjesht, ju jeni dëshmitarë se pëndodhë një gjenocid, në fakt është gjenocid. Me Bashkim Jasharin dhe disa të tjerë që ishin pjesë e luftës në prekaz, ishte takuar gazetari Mulliqi. Ai tregon për gjendjen e tyre fizike e emocionale.
kur ka rënë terri, ata kanë dalë në lagjën e mehajve poshtë, ti ke qenë. Janë fut në një shtëpi, pastaj kanë vazhduar lart, kanë qenë të tronditur, normal, se cili në mënyrën e vetë, bashkimi s'kishtë si mostishtë, sepse po bëjë një krimi të merë shumë bi familjarët e ti, shumë familjar, shumë. Që majlit parasyve i vritët i ati, që majlit nuk e dinte në atë kohë që dhe lajt i Riad ishte plagosur i ri, 17 vjeç kur ka provuar të dalë prej rrethit. Të nesërmen me Haxhi Betën kemi rënë Ashlan të Vushtrisë, sepse kishim informacionin që atje ishin gratë e familjarëve të tjerë të jasharëve që kishin shpërthy rrethin. Disa ishin vra rrugës, është vra sigurisht Nazmiu i Zukës, o vra ata i thoshin Susi Qazim, është vra Beqiri, jam plagos disa të tjerë. Informata ishte se është vrar dhe Zuka, këtë ma tha Bahtije Jashari, gruja Zukës, nëna Nazmiut, por doli që nuk ishte i vrar Zuka. Unë kam pas një pepërjetimeve më të vështira njetën e time të dëgjoj rrëfimet aty në grave dhe fëmive në shtëpinë Baki Gjakës në Ashlan, luftetari i Lirisë. Gazetari Mulliqi kishte qëndruar me ditë të tëra në afërsi të prekazit, me njerëz të asaj ane, ishte bërë pjesë e gjitha zhvillimeve. Natën mes 5 dhe 6 marsit, me 3-4 burra, Haxhiun, Fetahun, Nezirin edhe një tjetër është kushëri i tyre, një burri mirë, jemi zgjergur poshtë për ta nxjerrë prej rrëthimit nipin e Shaban Jasharit prej Dubovsi. Ata erdhën dy nipat, dëgjojnë që po lufton familja dhe thojnë po shkojmë se te Daja Shaban ka armat him dhe po shkojmë. Njënin e vrojnë, dytin e kemi pa kur e kam plagos dhe është afruar, jënë afruar dy, po njëni polis liste me te. Pastaj ne hymë e tërhoqëm, ata na hetuan dhe shtinin kotë kështu për të na trembur nëse na vrasin. Dhe ai plaku tregoi se ai polici që është afru ka fol me te i ka thonë atë prej me thik, a do të të vras. Kuj ka thonë t'lutë më vrit. Janë bërë zhvillimet dhe dikush më tha dheri para 2-3 vjetë vaj burri ishte gjallë, po e kemi shpëtuar ne e qumë dhe i Ljubovec, kishte disa mjek që operonin aty, nuk dua të hynë hak. Në fakt me 6 mars, e kam takuar gazetari Shefki Popova ka ardhë, jemi takuar në prekaz, dile atëherë doli për rrethit Jashari, ishte i tronditur, sa Jashari natën mes 5 dhe 6 marsit e kishte bërë në kulmin e shpis, e polist kanë qenë poshtë, e shpia ka qenë e granatuar, tha, dhe nuk mund të levizja, po kur frynë të era, ato drunat kur qanin tingu, i tha, unë atëherë e shrygjaj rasi për dala, ishte i tronditur, se nuk e dinte ku i ka gruan dhe fëmin. Për fatë mirë nuk i ishim rarë, po me sa unë e di ka shkuan prelovë, se dikush i tyre, noshta nusja ka shku të familjarët e vetë. Dhe Shefkiun aty kemi qenë, jemi takuar dhe herë, unë i ka thonë Shefkiut lutën thyrë në shpe, dhe thuju, ai unë i baje flok të gjatë, ai bysteku është në shok, atje mirë është, dhe ai me koreksin matë madhe sa ka shku Vushtri, ka thyrë, dhe ka informuar shpresën se ku gjendesha. Po, duhet të themi që gjatë luftës nuk ishte shumë gazetarë që kanë raportuar. Nuk flasë për përkthyjës të cilë të merë një lejet e Boshko Drobnjako dhe Shkani. Por shumë unë dhe njerës të mitë gazetës time, kombi nuk kanë marë kur leje për të shku në zonat e UÇK-së. Dhe thotë ishim të rrezikuar, por nuk i merja. Dhe ditën, noshta ishte dita, natën e 7 mbrëmje, jo natën, mbrëmjen pasi kishte përënduar djeli të 7 marsit, ata forcat sërbe silëshin në për fusha aty pare dhe i mblidhin kufoma të njerës, po mendoj se kishte dhe kufoma të policëve sërbë, në miqve të mi Haxhiu sidomos, edhe Nezirit, ju thash, dhe gjo, këta shpresoj që nesër të rriqë dhe ne më mëngjes, po shkojmë shpi. Në fakt, ata i mdodhen kufomat që të nesër me 8 mars, 98, në solën
dy autobusa plot me gazetar dhe, për të treguar se çka ka ndodhur. Dhe aty e rikthej në jetë kushtimisht Zukën, se e gjirojnë në oborrin dhe feratin me nëjën, e gjirojnë në oborrin e jasharave për tonë që që na nuk, nuk kemi kryer genocid. Me 7 mars në lagjën e jashareve, krismat kishin filluar të rraloheshin, e kjo kishte ngritur dyshime se a ka mbetur dikush gjallë. Lajmet ishin se Adem Jashari ka shpëtuar. Kjo ishte kurajuese për 1 milion arsye, jo se nuk ishin vlerëshëm të tjerët, por Ademi ishte një tip karizmatik, ishte një lider i lindur, edhe tullum me Haxhiun, është një udhëkryq mes Ljubovecit, Mikushnicës dhe Prekazit tepër, ka ardhë baba i Rahman Ramës, generalit, gruja Rifatit dhe gruja Ademit, motrat e ti. A i ka ardhë disa ditë resht, edhe ky Haxhiu e pyet, a ka diçka të re, tha po, një dhëndër i Joni, tha që ka punuar dikur së Rokonic, ka shku i ka identifiku edhe Ademi është i vrarë, pastaj unë e vendosa të kthehesha në Prishtinë, një rrugë e gjatë, ma shumë se 30 km kishte për të ecë deri në Pestovë. Vrasja Adem Jasharit, komandantit të UÇK-s, ishte humbje e madhe, por në anën tjetër, lufta e tij dhe familjes së tij ishte jehon se rruga e tyre nuk bën të ndalet. Nga vrasja e tij, mund ka prekë zemrën. Po me vrasjen e tij, ushtria shlirimtare u rrit, u bashkangjitën shumë edhe vazhdum dhe këtë në fund. Vrasja e Adem Jashorit dhe familjes Jashori, neve na ka dhënë një motiv fort, edhe se kena pranu dërzimin, e kena vazhdu bashkimin, edhe shku tani numrit të urri, se qërë ma shumë deri në shlimin e Kosovë, ditë që ka dozio të përnamu dhe djena fru, ushtore, ty në bashkanëzit, edhe e kena vazhdu rungën e tina deri në shlimin e Kosovë. Në ndërkohë në Prekaz, hyrja e gazetareve e njerëzve të thjesht ishte ndaluar, por përpjekja asnjëherë nuk ishte ndalur për të dokumentuar krimin që ndodhi. Bekim Shyti, një djalë i ri që kishte ardhur në familje nga Zvicra për pushime, kishte vendosur që të depërtojte jasharët. Pas 3 ditë përpjekjesh, kishte arrit të shkoj si gazetar ndërkombëtar deri te kufomat e jashareve në hyrje të Skënderajt. Qëllimi ishte t'i tregonte botës përmes fotografive se çka ka ndodhur në Prekaz. Unë kam hirë si gazetari huj, një kësë ka qenë edhe një hoqë mrena ato që e mbanë të një renum, dy të rerum të ndoj të më këthej, po nuk ku paracita që jem shqiptar fare, edhe gjëja se s'pe kuptoj edhe s'pe ndëgjoj edhe hinë edhe i shkrej pa gjitha fotografi. Po nuk e keni i denë sepse ndërko dikush ka shpionu, ka tregu që unë e kom shkrej fotografi edhe më kam përcil dy polis nga vendi që këtu të tregova 3 km nga ato. Dhe unë e kom pa që dy civil po më përcjellin, po jo shumë afer. Dhe jam fshe në ndërku pas një fortifikimit të shpejt ato, vetë e kom hjek në kaktivin, e kom shkrep, do me thonë vetë veti u fotografit në gjep të aparatit, dheri se u hargju, dhe kam dëgju zhurme në aparatit që po e pështjell negativin me veti, dhe atë negative kam shtjell, do me thonë mrena për mrena pantolav, e kom fut në negativ tjetër, dhe kur më kanë nalë policia, se kom ditë që pa tjetër kanë më kërku. Në fakt, ata polisë nuk më kanë dalë, ata civil, po pikrisht të shpia sahitit, për balë shpia sahitit, më ka thirë policia. Unë e ju më po kështë së pojnë dëgjaj. Më ka thirë herën e dytë edhe jam përgjigjë në gjuhë suedeze, ta shumë me mu këni diçka, a, gjurnalista, eja këto, kur kom shku ato, ma kanë marë aparatin edhe kanë hapë, si kur se që këshim bo, ndërko me një person që për mu ishte i pa identifiku, unë i pa njohër dhe vetëm se e shifra shpinën e ti që po merë frimë për ndryshe u duke si me qeni i vdekun. Dhe e kuptova në vitin në fund të vitit, fund të luftës, vitin 99 se ka qenë Zekria Cana. Sepse ai tregon të se kanë ftu në gazetartë huj, ka qenë kështu me një veshje lëkur dhe gjitha këto
ndodhen që unë e kuptova që ato ka qenë zekreacana dhe në atë kohë faktikisht edhe pse zekreacana kishte shkrep disa fotografi, ato ishin shkatru nga durët e policisë, si kur që e shkatru në datë negativin tim që e gjetën edhe ato mënyrë ironike kështu parasyve të mi edhe hodhen në tokë. Bile, bile për me qenë shumë konkret edhe një shuplak mas qafë e madha ta largon nga këtu sërbisht, gjëja se në s'poj marrë vesh. Dhe kemi vazhdu pastaj. Dhe këtu kanë qenë ma shumë se 10 polis të vranë. Bekimi në Prekaz i kishte parë edhe humbjet e serbëve në luftën 3 ditore me jasharët. Kur më kanë thirë policia mu për bolë shpis të sahitit edhe mus jasharit, sepse ato në ditën e tretë i kom pa me sytë e mi 10 serb të vranë. Kanë dalë prej 3-4 pozicione fabrikës të municionit, po flasë për ditën e tretë, kur e kom dëgju të shtënat nga shtëpia, që ma vone kom kuptu që ka qenë baba i sahitit edhe i muses që ka shtënë drejtim të policisë, nuk e di se si kom preku në pulsat me shqyqus, a e më vdekë gjithë ato, po një kom po 10 polis të shtrinë para shpisë të amit të jasharit. Pasi që kishte arritur të dal nga Prekazi, puna e pare e Bekimit ishte të pastronte negativin e fotografive të kufomave të jasharëve në Vushtri. Pasta ishte nisur për Tiranë, ku edhe kishte zhvilluar të gjitha fotografit, të cilat ishin të para që dolën në media për vrasjen e familjes jashari. Mjeshtri i cili punon të fotografit, kur fillun të zhvillohen dhe dalin, i shef fotografit, qëfar janë? A i filloj të qaj, sepse ishin fotografit shumë trana. Po, mi shumë trana, a i kishte pas për jardin nga Kosova, edhe nga to ndryshoj gjithë shka. U fotografit u lansuan, dhash në atë kohë edhe një intervist për radet televizionin shqiptar që mund të gjeni në arhivat e televizionin shqiptar, dhe si kur të hodhësh një bumë në Tiran, ashtu ndodhi. Gjdo shtëpi, gjdo kafene, gjdo ven, o diskutante, vetëm ajo që ka kishtë ndodhur në familjen jashare. Lajmi për vrasin e komandantit të UQK-s Adem Jashari dhe familjes së tij, për gazetaren Shpresa Mulliqi, e cila për më pak se 2 muaj kishtë qëndruar në kullat e tyre, ishte tronditës. Ka qenë Bajram, kur kanë shku tek familja Jashari, dhe vishin shumë gra në dhomën e zjarit, ku ishim ullën ne bashkë me familjarë. Dhe gra që vishin e pysnin Hamzën, se si erë, si ka kalu, edhe unë sot asaj dite e mbajnë mend dhe më kumbon zani i Hamzës, kërë thotë gjallë jemi, gjallë. Sepse për fatë keqë, në mars janë vetëm të fjallë cilat në binin në ndërmend për gjitha saj bisede, që Hamz Jashari, Adem Jashari dhe gjitha ta njerë që i kisha taku nuk janë më gjallë. Trimëria dhe besnikëria jashareve janë kujtimet më të mira për bashk luftëtarët e tyre. Shumë njerëzur, shumë burnur, u ko i afer me gjenë, së një më konë si gjenërat të rejë, gëtë ushtori majri, Adem Jashari të një kone, u ko shumë i afer me gjenë, shumë u ko besnik. Lufta e familjes Jashari dhe vrasja e tyre vlerësohet si kthesa më e madhe historike e Kosovës. Lufta e tyre vazhdoi deri në çlirim, ashtu si që kishin besuar Shaban, Adem e Hamz Jashari.